kam zjetur, I pesë, ka maskimi së vitë. Oh, të lukë, të lukë, ullu, soku, soku hoti. Qëfar informata së nga ki zjetur për këta fascistat? Më duke të spion. Edhe unë ashtu mendoj, por mbaj misht afër dhe e misht akoma më afër, ma kam suar e në veri. E vërtet. Ne mendojmë që ti je legitim dhe do të nëndimosh neve kundra fascistave! Si, jo, është pa mundur, në mund tjetë! Tash do të nëndimosh kundra fascistave! Dhe për këtë arsye, unë kam nërmen të t'jap këtë pistolet! Të lutem, mbaje si nanën teme, sigur t'a kishe në shpi! Varen murë! Ishe. Ti vonë këto pjera? Janë në pjesën veri lukë, në pjesën një ndore për ndimore. A, ka në Tiran. A, bjekëton. Ishe shumë një nëcishin për ne, a ma, koha jote ka mbaruar. Jo! Hajde ta një herë, dhe shkojmë, dhe i pushtojmë, dhe i zhdukim komunistat. Emi veshë dhe vetë si komunista për të shliruar këtë vënd. Hajde tani, shkojmë të basa atyre. Në veri lindje të ju përëndimit. Pran Tiran. O, gjell. Te shumute Mlandra. Po, Mlandi shkina ra. Pas një si shërdën Tiran. Shqyra rritëm Tiran, kena vënd e theksin tonë prej Kosovari që dukna, që jena prej Kuveli. Dhe ke fashizmi, liri popi, flesër. Në kush jeni ju? Na jena shunat e qetës kurveli e shqytë. Skëndera gini. O, e ka rrë, kena bë burgun bashkë një dali, ku na kapën, ku done me vra Mussolinin. E që pa done këtu në Tiran? Ke falë, rap, ne kena ardhë në Tiran, me shliru Tiranën, me zhduk komunizm, me zhduk fashizm. Bërë rëmë qëna. Rëvshi vlezër i tonin që nga gënë në mirë prejtë nga ullu. Shë prej kurve i dishin. Ullimi. Ta shë vlezër, që shë amë të anë të ullu? Ta shë ti. Këtu në brak, këtu në mbryllë, edhe këtu në paskushanë rrinë fashistat. Një duhet mi ka pozicionit e paskushanit kinë se shkon balë për balë me dartin, dhe kështu... Këtu në zonë e paskushanit, kemi qëtet a gjitha mirë. Do e marim qunat dhe do marshojmë drejtë Tiranës. Po dhe është ty për fashistat e mu. Dhege fashizmit! Lirin popullit! Më në fund, në erdhën forca që në duheshin. Ta një mund t'im poshtim. A ishë kur ta bishi inteligent më duke. Djali mirë. Komunist. E, këta komunistat e hëngrën. E besuan rena tona dhe më në fund në pranuan. Ta një hapi tjetër është t'i hymë në kampet më të forta të lëmë bomba tona aty dhe më në fund t'i shpërthejmë dhe t'i shdukim. Sa do që nuk janë dhe ashtë të këshin. Falë zotit, punët tona po shkojnë mirë. Më pëlqen që kanë ardhë edhe forcat e kurveleshit me nëndimu në shlirimin e Tiranës. Një shqecimi vogël nduket se shumë barth janë këta forcat e kurveleshit. Pra ishë më tipër kjo pistolita si shumë e ngjashme me atë që i dhash fshatar Blertonit. Ai mos ka bën ai loj, se nuk ja fal as gjalla vdek. Mos fshatari Blerton. Fshatari Blerton? Kujti. Qa t'jem bëri ju glindje për endim Tiranës? E dija shumë mirë që ata ishin trastare. E gjinësi e pash fort mirë pistoletën, u duke se jo që i dham fshatarit Bertonës. A i, ata janë fashista, më mikë. Janë fashista. Si dhe abojmë? Si dhe abojmë?
Të shkojmë të dhe i majë. I vjasë. Të qëmë pa e soko të mverë. E po, atyre? Dhe atyre në thëret? I ke fashusë. Lirë popërt. Lirë njëse mirë. Ulu, ulu, ulu. Shinozi. Kuj kurva. Fashistat. Fashistat. Para. Do vi këtu për ty, vla. Ish neme, the communist. Një herë nazi fashiste. Shëzë! Mbeti e do kompozuar nazi fashiste. Keme marr kur Shqipnin. Komunisti drejtë. Ju vdesësht për krimet atua, nda njërzimit, ndaj meje dhe një gjitha ndaj shoku tim. Ami, në fis. Pse Bejko? Bejko, i vram fashistat, i vram. Ti ke fashizmi. Lëri popullet. Aaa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 a